Ja, pra këto gjëra ndodhin në Portokalli. Portokallia në fakt është si një stacion autobuzi ku të gjithë mezi presin të hipin dhe të mbarojnë punë sa më parë. Sa ka dalë edhe një shprehje që mbas autobuzave dhe femrave kurrë mos shko, sepse gjithmonë ka një tjetër. Natyrisht nuk jam dakord me këtë shprehje. Megjithatë e thash që ju të mos mërziteni se iku Gjini, Rimi apo Çeti, sepse tani këtu do të vinë dy personazhe që ju ju pëlqeni shumë. Dhe janë Nini dhe Gjoni! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, Tirona! A jini? Qysh jini? Qysh keni kon? Po, zotën ku m'hupi mëre ky njeri, a e keni pa Ninin e Pules? Jo, ku është më që? Po të nuk e po, respekt e dhe Stina, si keni qenë, respekt e Respekt e gjithve më... Po po java se të fol me ty, po fol me... Respekt e dhe Respekt e gjithve, respekt e, respekt e Respekt O, nuk jam, po prita dhe se të respektoj rob tjera, vlla, mos nej ty e burri dheut. Gjok të gjok, daje, nuk e pru gjo, po të them. Këtu nuk ka gjo, vlla, unë këtu jom nuk... Ore, prit jera, se në radhë parë na çuna me sedër, jerë. Unë du me tregu edukatën time në radhë parë. O, shkërdhat muti, s'ke pru gjo, se më qaj trafik! S'ke pru gjo, vlla! Ko të shi? Gjo këtu, po s'mi pru në për 5 minuta, daj, do të rras plumin. Futja kot. O, Nin. Që dërë? A diçka? Që dërë, që dërë? A u lodhe? Çka bëth mirë, ho, që dëni? Ai mëre ka pru atë senin, atë porosin. Si më vlla ka pru porosin, a nuk folti, pse s'folti vlla? Ka ja nonën shqipe, nuk më le me fol mëre njeri. Po fol që vlla, pej gjishe i të se nuk fol që vlla për ti që me dur, me kom, boshe me sheja, fol! Po që mëre ta bona me shenja, me dur, me kom, më kje lodh, po nuk më le me fol, mëre njeri zotit, nuk më le me fol. Ku t'ja në zonin ti marrë plek? Po ty mëre, po ta qej zonin, a kujto se të ta... A... Dil pranë zota të shumë, o, qiki? A jena vllazënin? Jena pra jena, po jam... O, punë me stres e kjo e trujtë zotit, s'fitohet leku këllare. Ku o porosia? Që nuk është një sen, po jonë tri sen. O të trija bjeri, futi mren, futi mren edhe të shoh. Që? Ba... Allah, Allah, Allah. Pa, pa me fare. Oh my God. Allah, Allah. Oh my God. Ha? Ma e veten, ma e veten, ma e veten. Mos kisha kon mashkull. Ha. Para mendo kisha me kon femën. Pa pa me daje, pa pa me. Po çka jonë këto mërenin? Daje, ky është furnizimi i ri me zjarr nga lindja daje. E kom kap dorë të parë, është direkt. Big, pa pa me, ha? Big fucking deal, nin. E çka na hin në punë këto me ner gra burra. Daje, daje. Këto janë pa pa me herë. Problemi është tu e daj. Është bo situata shumë e rëndë. Kanë morë në telefon zjarmat që punojnë në Itali. E më kanë thonë që është tu puna, daj, janë të punu me ka tre turne. Të shi unë kam morë me i qu për forcima, më kupto? Për ne më Me kon kina me luftu shqipe. Daje, do luftem konkurrencën, kush është ai që s'do femnën e trujtë zoti? Ka konkurrencë. Ku ku non, femna mërenin është si keqapi, i shërbe me i dhonë shije salomit. Ore, ka e kanë çmimin këto mërdaj se s'pa e shoh. Ka e kanë çmimin më vlla, kanë çmim tore. Ka e ke çmimin më? Këtu. Zogu, ta ka zo leshi zogu, s'shoh gjë. Futi të rujt me zogu, futi të rujt me. E, atë lani i listë çmimesh në i gjohaj ty Që, për ta. po, po, more, po, e kom një letër që tu, po, Po, jam e lezoja që thotë e letër. Që, po, që. Thot, kësul kuqa, Kush e? Krykuqja, Kjo para, a, kjo. 3000 euro nin. 3000 kjo, mirë da e për 3000 euro kjo. Kësaj, i pal fasho piston do kjo, e në bëhet tull si motor. E pa pa me fare. Çka Mirë. fakën motori mëre Vje, vje, nin. vje. Ajo është si kali me karocë mëre njeri. Jo e, Që, pa duhet me i gra, po për ty për prej kene morë, për që kene morë në këto? Daje, shifi qikat e tjetërën të që. Kry zeza Kjo e mesit, ë? 3000 euro. Po, sa? 3000. Lali, Lali, këtu, mu fokusoj qik. Si mi pas... Si mi pase sytë si, si drita Dongfengu mi pase sytë. Luj çik, luj çik, luj çik, më kthej herë. Daje, daje. Nalo, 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 nalo. Ashtu, ma e. Daje. I pal amortizator kësaj se që e çike rame. Kjo si i nrem sustat. I nrem sustat, sa i vjen. Susta, susta. Po zogu, aty zogu, aty, ma, e hapim ne sustën. Pa, pa. E, Pa. Po kjo mini buçja sa e ka pazarin kjo? Që, më, më rënin, Ha. a, ajo qyqarja veç 1500 euro po i ka. Mirë, dhe e mojmë në këtë dajë se këtë, këtë e përdorim për pjesë këmbimi, pa problem. E, shko një herë mu gëtit ju, mu bo një herë të papa me fare ju. Ashtu daj, a, vash, ma e vetëm. Al, o daje, po ti mërë të treja unë këto, keni çmim ti me shumice, të bësh një ulje, ha? Allah, s'keni skonto për vitriu të shije, Po futja ku, kohë të shije. ku, non, po çka me i dasht, më çka me i bo, ku me i çu, më? Më largoj një herë. Jo, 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 se ko me ty, jo, ko me Gjonin, rregull jeti. Jo, 5000 euro do t'japën dy plako. Jo, pa ecë pa më them se e di sa i ke marrë më pa ecë. Po çka je tu thonë, shqipa, a je Po në se po të thonë ty, po se po i them ti po myllë se më bëre rëp. Më 5000 euro. Çka Çka të vynë, more? Ja pra 5000 euro të blejmë këto e të shesim mos ne, çka ke? Që, o, nin, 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 more, mo, shuj, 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 mos ta nin, kush, a dje more, more, pash zotën, nuk Se, more? shiten, more, në pazari ato? Nuk shiten ato e. Unë kom shit cajën e lushit Ganisë, vlla, ç'a thotë vlla? Që ma kishe surrati si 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 shkurre erzeni, ma kishe s'po shes ton. Ç'u thon tjetër? O njeri, ti shit çka dush, ama nuk po shitet njeri, o njeri, jom tu O, thonë. da e do bëjmë lek të papam, një gjë mua vlla këtë. I swear to God, unë nuk i du paret e kësaj pune, që me dek, a kupton? Ja mirë më vlla, po e ke siklet, po e morëm pjesën tate të lekëve, çfarë problemi ka këtu? O ti bën çka dush mëre Po, njeri. po, Ama unë e jom shqiptar qelibar. Që e shqiptari bukën e gojë se kalon, e nerin nuk e ka dhon. O njeri! Dhe ul zonin ti apo Që do hash një gjë, ha? Ha? Ule Ule kam, ul, ule ul. zonin daj, gjë këtu, gjë daj, çfarë do bësh ti? Do marrësh të tre sarramongla ti, he? E në bashkë me këto do shkosh në Itali, da, e? Ja. Do na lësh në Torino. Nin, kam kanë vjet me pushime në detin Itali, jom knaq, bo, Daj, ja, nuk du. daj, daj, do shkosh prap, daj. Do shkosh për punë këtë radhë. Bashkë me sarramonglat thash një herë, do shkosh atje. Do më na lësh ke stacioni i trenit, përballë ke i sex shop aty. Do mi blesh gocave urgjentisht ka i pal brek me Sten Benzi. Jo, more, ishalla, ishalla brek kon ato. Po kanë më kanë, po e pesi i kishin si brek të ishës e? Do shkosh ke semafori daj Ja, aty. po, ja u thom unë te semafori, i thom, kur dolin e kuqja me nal, e kur tin jeshilja me ec, e kur tin portokalli me knaq tu kesh. Gjo këtu, o, o, ti që qesh, gjo këtu, gjo këtu, gjo këtu. Mos mi le gocat vetëm se ne i përlau marokini, e që të thone, trujt zoti, mirri afër, çoi buk, kur ti mori uria, çoi ujë, se ka puna madhe kanë me djeg motor ta, se po ne shoh. Ujtin, ki kujdes, çoja me antifriz, se oftof në Torino. Dakor? E në të mrish aty të mblas lekët i bishtu këtë ajo. Ko, Në rregull. kush? A, una? Ti pra? Ja, ja, kur? Ja, mu Çka vram, ke, vram, vram ma mirë se me shit motrat e Shqipnisë në pazari. Ja, nuk Çare? mund, që, si mit Sokoli kom me dek. Me ju hedh topit në fyt, se shqiptari për me dek e ka lemje dytë. Gjo këtu, e gjo, gjo këtu e trujt zotin, gjo këtu. Gjo këtu se, se ma bone mishi kokër ma bone, gjo e këtë rongën këtu, gjo këtu. Gjo këtu, nuk janë shqiptare këto e trujt zotin, nuk janë shqiptare më vlla se më lutem menç. Kush të dy janë shqiptare? Pa të ka e ti Jo, jonë, more? mërdaj, njëna është Moldave, tjetra është Ruse, tjetra është ko Ukraina, bile se çbi me Shevchenkon bin kështu fis, ku dëgjoj se çem. Se shqiptare vlla këto? Çka? Jo mërdaj. A shkina jonë ato? Ma më trujt zoti. Ato, Ma më me më falnin, ma hongshin pordhën me pirun. Po po çe po të më ti vlla? Çe po të më trujt zoti? Ato me punu 24 orë non-stop. I vet daja, Me ja ka nonën to. daje, i vej unë punë sa ti thyj palestra, çe halli ke ti? Trujt zoti, e, janë papame, a di se do vin nga parukjera tash? Papame, Mirë, vare. mas ja ka i nonën Cella. shqipe. Po qemër edhe një sapun leshit zi sa po don, nuk po zbardhet mëre njeri. Or trujt zoti, leku nuk le lesh pas bardhë. Mora vesh e bëja, futja kot kë. E, a di si do dalin vetëm kur ti shoh. Shive, janë Po pa pa qemër fare. e nin çka Shive me vetëm pa, kur të mëre, vinë tash. Po qemër Vetëm e kur të një- vinë tash. Po që, Vetëm shive. qenin. Shizat Po pa. qemër, atë thash mëre njeri nuk bëhet mëre buri gru. Çe? Ç'u bën Juri? Si s'u bën Juri? Një servis kaput servis. Çe? Hajde daj se ju bëjmë këtë servisim, ju hy me gur fresibël, ju në bëjt papa me va, hec! Hec! Gjoni! Hec, ju ka ditë bulja më shpiu! Gjoni! Ne mëre, çka i ki të shita? Hup he dreq! Hup të koja nonën shqipe, çka jonë këto mëre? Hup he dreq!